Bombulat e gazit shiten pa u kolauduar dhe ja çdo parametri sigurie. Madje standardet teknike janë përgjegjëse për rreth 90% të rasteve të zjarrit të shkaktuar në Tiranë nga bombulat e gazit. Pikërisht për këtë arsye, Zjarrfiksja e Tiranës ka nisur një aksion për kontrollin në çdo pikë ku tregtohen bombulat e gazit. Në pikat e shitjes me pakicë, gjatë kohës që mbushja e bomblave bëhet në vend, qytetarët i vjen aty, bën mbushjen e bomblës pa kolauduar, pa një kontroll teknik. Kjo është edhe arsyeja që 90% e zjarreve në qytetin e Tiranës vijnë nga defektet me bomblat e gazit. Kreu i zjarrfikësve shpjegon se do të zhvillohet një takim me të gjithë subjektët që ushtrojnë këtë aktivitet në kryeqytet, ndërsa thekson më tej se edhe ku do të përqendrohet aksioni i sigurisë. Pikave të shitjes gazit me pakicë është rreth 50. Nga kontrollet që kemi bërë këto 3 ditë, rreth 80% e këtyre bizneseve janë me shkelje. Do bëjmë bllokimin e shitjes e mbushjes bomblave në pikat e karburanteve, bllokimin e gjithë pompave që bëjnë mbushjen e bomblave në pikat e shitjes me pakicë, gjithashtu edhe ndalimin e mbushjes bomblave nga një bomblë në bomblën tjetër. Një tjetër problem që do të jetë edhe në qendër të kontrollit të specialistëve të zjarrfiksëve të kryeqytetit janë edhe pikat e tregtimit të gazit në katët e para të pallateve.